Eros Grizda thyen heshtjen, a do të jetë pjesë e Big Brother VIP 4 ja si përgjigjet futbolisti. Ditët e fundit ka qarkulluar lajmi se futbolisti Eros Grizda mund të jetë një prej banorëve të edicionit të 4 të Big Brother VIP Albania. Për këtë ka reaguar vet futbolisti, i cili as nuk e ka mohuar dhe as nuk e ka konfirmuar, por tha se shumë shpejt do të merret vesh, po pres të dalë dielli, tha ai ndër të tjera. Pse e nisi kaq fuqishëm? Pse me gjithë këto pyetje kaq të rënda? Kjo është një pyetje e vështirë, do ta merrni vesh shumë shpejt. Është një ditë me shi. Nuk është koha e dur për të dhënë përgjigje kaq të rëndësishme dhe të forta, po pres që të dalë dielli dhe sa Eros Grizda gjatë një interviste, i pyetur se çfarë mendonte se do të bënin vajzat nëse ai do të futej në shtëpinë Big Brother VIP, Eros u shprese nuk e kishte iden duke mbajtur një qëndrim të rezervuar. Ngelet për t'u parë në ditët në vijim nëse Eros do të jetë pjesë e këtij edicioni të Big Brother VIP 4 apo jo. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.